Unë quhem Shrizenuka, banor i Shpërdhetit, jetoj pri 8 muajsh në çadër. Shtëpia, sikur e shikoni, është e prishur, totalisht e shkatëruar. Banesa ka dalë disa katra, edhe e kemi shkuar kemi pyet në bashkinë e Laçit, dhe është, ka thënë, është për shkatrim total, se është prish, është që nga themeli. Të shi thonë, dëriparohet. Si dëriparohet e shtëpia, nuk e ditësh. Kushtet janë shumë të rënda, shumë të vështira, të jetojsh mes pislikut, nuk e di, është katastrofë. A ka ardhë kush me ju pyetë që edhe pse kanë kalu 10 muaj, çfarë po ndodh me ju, që jeni ende në çadër, në Balt, në Luc? Kush pyet, valla, kush pyet, kush pyet? Shkosh edhe në bashki, pyet kush. Hala s'ka ardhë, thot informacioni për shtëpi as gjë. Si më s'ka ardhë, ne u bë të mos vitim çadër, po rrim me mijë dhe me maca dhe me qent, e s'pyet kush. Ai thot rrugë nga virusi. Ç'a virusi? Ne kemi marr virusin, s'ka virus tjetër. Kjo është. Ja. Shikojni çadrën, si ka ikë. Ja, plasmasi këtu, arrit këtë çadrë gjithë këtë dimër që po vjen. Nana smur, unë veti smur. Ku do rrim? Ku nuk kemi, nuk është mënyrë tese kjo. Kjo është jetë, si të thosh, një jetë qeni. Prandaj i bëj thirrje shtetit që ta vëj dorën zemër të vi sa më parë, du shtëpinë, ty mren, jo luks, nuk dua luks. Vetë shtëpi të fuskokën mren. Këta kërkojnë nga shteti.